Drejtori i Teatrit Kombëtar të Operës dhe Baletit Ilir Kerni ka dhënë dorëheqjen. Burimet konfirmojnë se Kerni paraqiti dorëheqjen në Ministrinë e Kulturës sot në mesditë. Ende nuk dihet arsyeja e dorëheqjes, por mësohet se shkak është pakënaqësia për buxhetin e institucionit që Kerni drejtonte. Pak ditë më parë, përmes një statusi në rrjetin social Facebook, Ilir Kerni është shprehur se vetëm Kosova ka 9 herë më shumë buxhet për programin artistik. Lutem pak vëmendje për të njohur faktet, shkruan Kerni, duke llogaritur se teatri i ka kthyer mbi 200 milion lek buxhetit të shtetit nga biletat dhe shpenzimi mesatar i tij del më i ulët. Kerni e konsideron si buxhetin më të ulët historik që i është dhënë. Ai apelon për një përkushtim ndaj të vetmi teatër operash e baletit në trojet shqiptare, duke falendëruar me përultësi artistët e famshëm shqiptar në botë, kontributi të cilëve ishte gratis. Ilir Kerni u emërua drejtori i Teatrit Kombëtar të Operës dhe Baletit në 30 tetor të vitit 2013, me njëherë pas ardhjes në pushtet të Partisë Socialiste. Kerni është një nga mjeshtrit më të shquar shqiptar të baletit. Nga viti 1994 deri në 2013, ka qenë primo balerin i Teatrit Kombëtar të Zagrebit dhe ka marrë shumë çmime prestigjioze. Në vitin 2005, Kerni ka drejtuar si balet maestër trupin e Teatrit Kombëtar të Zagrebit.